Para një turme prej mira mbështetësis në stadiumin Bank of Oklahoma Center në Tulsa, Presidenti Trump pranojë numri në rritje të rastave të infektimit me koronavirus në vend. Kur përbën testime në këtë mas, do të gjesh më shumë njërës, do të kesh më shumë raste. Dëshira e Presidentit për të këtuar normalitetit pas disa muaj shkufizimesh, u prit me mbështetje entuziaste nga pjesë marsit në të bimë. Let's open the schools, please. Open. Okay. Okay. Ndërsa zyrtarët shëndetësor vazhdojnë të monitorojmë nërën në rritjet në të infektimeve me COVID-19, të bime dhe protestat kunder diskriminimit ratësor dhe brutalitetit policisë vazhdojnë në të gjithë vëndin me demonstruese që hoqën statuja përfshia to që nderojnë në dhejësit e konfederatës nga lufta civile amerikane. Senatori Republikan i Karolinës së Jugut Tim Scott, i cili po punon për hartimin e legjislacionit të reformës policore, thotë se për agjencitë e zbatimit të rendit janë të nevojshme më shumë fonde në nivel federal e jo më pak. If you want to be trained... Nëse dëshironi që oficerët të trajnohen në mënyrë efektive, duhet u jepni atyre mjetet e duhura për të arritur këtë dhe kjo kërkon më shumë burime. Zotis Scott tha gjithashtu se fondet federale do të sigurojnë që agjensit e zbatimit të rendit të ndjekin ligjin. Êshtë rëndësishme për ne të përdorin burimet që u japin forsave të rendit në një mënyrë që ti detyrojmë ata në drejtimin për cilin ne mendojmë se është në interesin më të mirë të vendit, komuniteteve këta shërbejnë dhe singjerisht të vetë oficerve ndërsa ligjvënësit vazhdojnë të punojnë për të reformuar praktikat e zbatimit ligjit, ajo vjen në një kohë kur pjesa më e madhe e Washingtonit është duke përtypur rëfimet në librin e ish këshilltarit sigurisë kombëtare John Bolton, dhoma ku ndodhi, që ofron një vështrim të brendshëm në administratën Trump. Libri është një portretizim jo i këndshëm i udhëheqjes së presidentit Trump. But I think that Um, that... Mungesa e ndjeshmërisë dhe gjykimit për të cilin flet John Boltoni mund ta shihni në trajtimin e tij të protestave publike pas vrasjes së George Floydit 3 javë më parë. Saltari i shtëpisë së bardhë Priton Navarro odhi poshtë shumë prej akuzave që zoti Bolton bën në librin e tij. He got fired. Bigjus. A ju pushua nga puna sepse nuk i binde i zinqirit komandës, sepse pikpamit e ti nuk përputheshin aspak me presidentin Trump në lidhje me mbarvajtje në mardhenit nërkomtare, dhe i në thel po thyen të gjitha mënyrat e traditës duke publikuar një liber në këtë fazë, dhe në këtë mënyrë do të bëj para. Departamenti drejtësisë u përpoj të blokoj botimin e librit të Zotit Bolton, Me së qëtësime se a i përmbante informacion të klasifikuar, por një gjykatës federal vendosit të shtu se botimi mund të vazhdoj.